Një Pashkë ndryshe në sheshin më katolik të Shqipërisë. Risina solli në Lezhë tek Papa Gjon Pali II, një katolik dhe një musliman. Ata janë të dy biznesmen, por i ka bashkuar festa dhe dëshira për t'i bërë bashkë lezhianët, pavarësisht besimeve fetare. Altin Prenga e Lërim Torba mundësuan për çdo vizitor vezë dhe ushqime të tjera që signifikojnë ringjalljen e Krishtit. Për Altin Prengën, kjo mënyrë të festuarit është thjesht ripërtëritje e një tradite që ka ekzistuar, ndërsa Lërim Torba i besimit musliman thotë se festat nuk kanë përkatësi fetare. Deshte me sjellë edhe sot bujarin e njerëzve të zonës së Sadrimës, me sjellë bujarin edhe të asaj tokët mrekullueshme siç është toka jonë. E Lezhë është bërë traditë dhe gjithë Shqipëria është traditë. Jo, musliman e katolik bajram me pashë gjithmonë kanë bërë bashkë. Në mbështetje të këtij aktiviteti ishte edhe Bashkia Lezhë. Artistët e qendrës kulturore të fëmijëve krijuan një atmosferë të gëzueshme, kurse nënkryetarja e bashkisë Elfrida Marku përcolli urimin për festën e Pashkëve. Sa më shumë harmoni, mbarësi dhe shëndet mbi gjithçka. Le të na shërbejnë këto ditë bekuara si mundësi reflektimi mbi kuptimin e jetës, mbi rëndësinë e dashurisë, sakrificës, respektit, mbi rëndësinë e zvërtetës. Kjo mënyrë të festuari prej një viti është kthyer në traditë për Lezhën, duke dhënë në këtë mënyrë shembullin e harmonisë fetare që mbizotron në këtë rajon.